Kaluan më shumë se një javë, kur ne i bëm vizit banorëve të fshatit Semaj e Epër me të komunës së Kaçanikut, të cilët u ankuan se fëmijët e këtij fshati tash e dy vite nuk po vijojnë mësimin. Me rastin e vizitës që ne u bëm këtyre banorëve, mësuam se tëra kjo po ndodh për shkak se shkolla e fshatit ishte e mbyllur nga kuvendi komunal i Kaçanikut. Këta të fundit na thanë se në këtë shkollë nuk ishte e mundur të zhvillohet mësim cilësor, për shkak se është dashur të mbahen orë të kombinuara. Andaj fëmijët e fshatit Semaj e Epër më ishin transferuar në shkollën tjetër të fshatit në Releza në distancë prej 6 kilometrave. Komuna kishte ofruar transport që të arrij deri në gjysmë të fshatit për t'i dërguar fëmijët në shkollë, por kontraktuesi nuk ishte përmbajtur orarit për shkak të terrenit të papërshtatshëm. Kjo dukuri ishte shumë shqetësuese për banorët e fshatit Semaj e në veçanti për dy zonjat Ademinën dhe Fatimën. Unë jam kanë dy herë në Kaçanik. Me drejtorin e arsimit kom fol, a kam plani për me dejtëvorët për me marr transportit fëmijën, që 2 vjet fëmijën i kanë pa shkollë, nuk vin për me marr fëmijën edhe për shkollë. Kanë me të fëmija pa shkollë. Fëmija sot 12 janë klasë 6, atë kanë shkollë në shkollë sot para dite. Kanë shkollë deri në semajt poshtër. Ky vogli ka dalë deri në gjistodhës, nuk ka ardhë me marr, u kthi prapë të kajtë. Gjatë asaj dite, fëmijët i takuam duke u kthyer në shtëpi nga se transporti nuk ju erdhi tek vendi ku ishin marrë vesh. Ky fakt e emocionoi edhe mërziti shumë Altinën e vogël. Ska orë kombin më në mur. Sa pritet për kombi? Valoj, gati një orë më herët. Keni prit? Po. Edhe? Ser kombi? Edhe ser më në mur. Tash? Tash ti ina tuk sli ka shpia. A, që sa si një konë në shkollë? Valoj, që zdisa, dje dy ditë karë më në mur. Dje na kanë dhënë librat se ser më në mur. 2 vjetë s'kina shku heqë në shkollë në tashtë. E si vjetë në cilën klasë shkollë? Në të rejtën. Në cilën në dashtë me qenë? Në katërtën. Katërtën. E ti në cilën klasë je? Në dytëm tashtë të konë në dashtë më në konë të rejtën. E këta atmosferë brengozës e për fatin e këtyre fëmijeve e bartëm edhe në studion e programit tonë të mëngjesit, ku diskutuam se si do të mund të zgjidhet kjo çështje. E ftuar ajo në studio Iqbale Rahmani, juriste e lartë nga ombudspersoni, bëri thirrje për organet e komunës e Kaçanikut të marrin shumë seriozisht këtë dukuri, duke e bërë të pamundur në krijimin e kushteve më të përshtatshme për këta fëmijë që të mos mbesin pa shkollë. Këtë rast, do me thonë, të ndërmarin edhe mundësinë e përmirësimit të rrugës, sigurimin e transportit me qëllim që fëmijët të ndihen të sigurt dhe të kenë mundësi të jenë bankat e shkollës. Zonja Ademina Istrefi me mleft tregoi se e ka të pamundur të bart fëmijët e saj deri në semaj të poshtme, duke përshkruar atë rrugë si shumë të rrezikshme. Unë nuk më pranoj të rrezikoj fëmijën e klasës së parë, më mahongun në fëmijë nuk kam për me qit poshtë, më mahong çantaj arushat. Çka kanë të më nuk ta? Kush ka, cilla e nane lejan të fëmija për me qu të posht, me ta mitë kafsht. Arusht, qen, ka, malësht. Përveç fëmive dhe ju jeni të rezikum? Edhe na jena të rezikum. Unë në gjasht më ram janë në këmoj, a për të vorët unë e dalë. Avni Kastrati, zyrtar për arsim nga Komuna e Kaçanikut, tër këtë paregullësi e hedhë tek çështja e buxhetit, por premtoi se shumë shpejt rruga do të rregullohet dhe transporti do të funksionojë me orar të rregullt në bazë të marrëveshjes që kishin bërë më herët. Mirë po, pa mundësit financiare, ne kanë ditur që spaku të intervenojnë në qëto forma. Ta bëjmë zërimin, tash do ta bëjmë dhe shturën e zhavar, mundës të japim mundësi, pasaj kombi që të shkon deri lartë, dhe ku ka mundësi të shkon për t'i morat të nëzërës. Një zërdu da këtë parasysh, zërën e po dhe që nuk mund më i për cilë fëmijët. Edhe në qytete, pa arti që egzistoj me trotuare, me ndryqim, me çdo gjë tjetër. Fëmijët shkohen dhe mirën prej shkollës, prej prindve. A më ne kena pasë në shkollën para dite, ju nuk e kena pasë mas dite. Paradite na e kena pas shkollën shembull, kanë dikush i ka përcjell paradite, ka lujt gjinja në përkaton edhe dikush i ka marrë te përpjet. A që tash në 6 orë në mbrëmje piqenve ti nuk ke shans, në pik ditës dje ku marrë, me hun ku marrë në dorë. Tutut pi aty. Zotni, po vje keq edhe kështu që po shprina shlir, po me hun ku marrë në dorë. Pse se kur fa shteti s'është? Çfarë siguri e ti jep fëmijës tëm shembull për muçu fëmia për me 2 kilometra në kom. Në lidhje me këtë ngjarje që ne prezantuam në emisionin ton pas një jave, u informuam nga banorët se kuvendi komunal i Kaçanikut ka marrë iniciativë që ta rregullonte rrugën për në fshat. E drejtori i shërbimeve publike Shkëlqim Jakupi tha se ka qenë shumë i shqetësuar kur ka mësuar se për shkak të rrugës fëmijët nuk po mund të shkojnë në shkollë.
Mas pari falënder për interesimin e juve që keni tregu për komunitetin e këtij fshati këto, cilët kanë mbet pak onash. Ata është një pjesë e këtij komuniteti që kanë kërku ndihmë prej kryetarit të komunës, zotit Besim Ilazi, i cili ka dërguar te tekon dhe bashkë me ta kem dalë, kem vizituar dikon para një muaji fshatarët e këtij fshati dhe kem pa gjendjen jashtëzakonisht vështirë të rrugës, e cila ka kriju vështirësi edhe në qarkullim, po sidomos ndërprerjen e mësimit për fëmijët e këtij fshati. Ajo ka qenë ndër elementet kryesore që ne jemi shqetësuar, edhe në bashkëpunim me kryetarin e komunës ne kemi marrë një vendim ku i kemi dhënë mjetet dikon afër 6000 euro, e cila do ta bëjë rehabilitimin e kësaj rrugë. Mirë, po nuk do të jetë një trajtim adekuat i rrugës për shkak se mungesës mjeteve financiare, mirë, po besojmë se këto janë mjetet mjaftueshme, e cila do ta bëjë rehabilitimin për çarkullimin e kombit, i cili do t'i bartë nxënësit në shkollë, po edhe do ta lehtësoj çarkullimin e këtyre banorëve këtu. Bashkë me drejtorin e shërbimeve publike ne vizituam familjet brenda në fshat, të cilëve ka filluar t'u rikthehet shpresa, me që rruga sipas tyre do t'i zgjidhë shumë probleme, e sidomos atë të shkollimit për fëmijët e tyre. Dhe për shkollë edhe kam shpresë shumë që vjen transporti për mi marë, jam gëzu shumë që ja ka njësë këse rrugë më më shku fëmija në shkollë. Spore falenderoj një stenishin shumë, që ka gjithë kohë karë në ka vizitu. Po e falenderoj edhe komunën e Kaçanikut që pat budget me investu në rrugë tonën. E falenderoj shumë se na ka thonë që nuk kemi budget, po paska pas shqyër edhe për neve. Edhe unë du për me falenderu. Pike para në stenishin që janë konë te për të shpejt edhe te për të djath në këtë punë. E Recep Murceli, operatori punimeve, po premton se gjatë këtyre ditëve kjo rrugë do të rehabilitohet dhe çfarë do lloj mjeti transportues do të mund të kalojë nëpër të. Rruga është shumë gjendje kritike, e pakalueshme është. Popullata mirën për rrugë, nxotën kom të hes. Kështu që në konsult me komunën, unë si operatori kam një kontratë një vjeçare me ta në mirëmbajtje, dhe në cilë kontratë jam të bëhë renovimin e rrugës. Aq sa kam mundësi. Sa mundemi me qenë optimist këta banor se kam u rehabilitu sa? Jo, kjo do të bëhet kjo. Kjo do të bëhet si do të mirë do të bëhet. Deri në fund katë? Deri në fund do të bëhet. Ja, hasri fëmijë do të bëhet deri në fund pa tjetër. Pa mundër do të bëjmë të mundër në kokë të rrugë dalje, pa tjetër do të. A mjafton këto para? Mjetet nuk mjaftojnë absolutisht, nuk mjaftojnë. Edhe fënë vitit nuk mjaftojnë, por do të me bëhet diçka. Rrugën do të me bëhet të kalueshme, komuna më tha deri në vlerë 5000 euro, kjo 2 kilometra është, këtu do të merren nuk e mbulojn fare, por do të mbot dyqysh të kalosh me rrugën. Që të paktën me ardh kombi më morën zonë, thatë më çon shkollë, kjo është elementi i parë. Për sa ditë mundem me u përgatitur? Për 3 ditë ka pres, për 3 ditë. Ndje komis, më nesër, mas nesër më përfundon. Vetëm me zhavar, a? Vetëm me zhavar. Kam bushës edhe zhavar jam të bërë, në dy. Edhe drejtori i arsimit i komunës së Kaçanikut, Enver Kamishi, në intervistën e dhënë për televizionin ton, premtoi se transporti do të sigurohet për këta fëmijë, i cili nuk ishte mundur të funksionojë deri më tani. Kombi mund besoj deri në atë pikën ku ka mundësi me mbrri. Do thotë ajo është, do thotë krijon obligimet ndaj kombit që ka, ai deri ku do të ketë mundësi me mbrri me shku atje. Po si pikë referuese ka qenë edhe në prend, do të jetë pjesa e Vorreza, nëse jeni do që kanë kërkuar prend, spoku do të mërin dhe rati. Si të regulot rruga që edhe më tutje, besoj pa problem ka me shku edhe më lartë. E derisa rrugat bëhet gati, banorët thonë se do t'i zbresin fëmijët poshtë këti fshati, që të mos humbin më tepër për mësimin. Ashtë të si të nërisët për bëhen sopsi, për një avot dit i bojmë nësë, statë të dit të nërisët rruga. I bojnë, mujnë me bojtë, edhe mos për bëhet më mirë i shalva. E ky banor një herazi u kujdes që dresat presin kombibusin të krijojë një ambient më të ngrohtë për fëmijët e tij.